Păi de asta e că pun TV-ul. Adică cum s-a înfilat, ce Nicky Capel, ce împărată. Cum t-am capel, ce-i pe Nicky ăștia. Ne, s-a t-i leu t-i, s-a t-i shkat pëse. Păi e mă lași, nu s-a t-i leu t-i. E shkat pëse, që du t-i leu t-i, da? Pak e ka gjujt, kureshtin e më burgon. Po më ndaj mirë më ti them se më ne ka të them të gjallë. Është në Katerinburg. O mos po thëkë asaj shkollë kërko fali të të nxjerrë. Nuk vëm rreth këtu. Sa ke? Po më lëni vesh parë. Po pse më rrekë të kush me vetë tani pari? Blena për vesh parë me lëm na ban. Ko ku dashin propone. Shoko më më kanë ola fuam. Dashë sa të punuaj kënë. Po mi. Vesh parë ban, vesh parë me lëm me lëm. Hi. Për në një është është 100 minutin e 3 dërë. E këmë po vejtë për më asës qëmë. Së këmë në nëjtë. Së më në është më nëjtë? Ku? Së më s'ka më prajë. Pse? Së të jemë mërësit te, bro, dhe. Lësë dhe vërte të vëtë amë në kërë një bari unë të fullë që është. Njënit më së bënë këtë kapi. Se zërët, për më shumë mështë të shumë të në pëllë e pra 30 e kësha talë. Jo, këna i bashkë, këna më najtë bashkë dhe rinë fundë. Të dy bashkë këna me luftu me së cilin për tyne. Shkja, visë të më pas të i shtëm ka... ka në olë pak. Mësë nga që a folim për radhë, se unë ma i rëti thash, me dit ju Niki që ka kalu t'i shkat keqe, nuk i kishtë të rangë kërë. Që po thënë, edhe ti, unë e di që ti e kitë pështirë, mi është prej t'i kujsenet, i manë viti. Lëna bësh? Edhe një moment më të vogël, një au cika, që atit ka gjithë Katerina që shtu, ta kom pa ftyra në reagimin tënë, që a ke bo për mos me him burka jo. Edhe i ke thënë 300 herë, shko kërko falje me dalë prej burkut. Asë di kërëm doke që këtë sanë dhe bëjt nga bëjmë. Edhe, punë sashë më stë shëvën të një shëdarë, më lëse 3 ditë. S'ki shënëse. Her janë i ku si mëgoj, ti s'ki me dalë. Edhe ati jam konë që i kumë të... Edhe ati jam konë që i kumë të në stop, më stëllë, më stëllë, më stëllë, më stëllë. Edhe ai fjallën në fundët që më ka thonë e kini i kina të. Po shumë ka një lëvisë të kam ty qëto, se unë i shëdarë të arse 3 ditë. Po, sëtë për poshe e unë që tha, e kam dikën familjen jashtë, së mojë me drumë. Tha më rëndësish më është familja dhe se shumë këtë sa në tjera e për ma dhe në... Ti krejt i kemi... Më thash për mu të e familja me shto. I kemi krejt, motran, vlasnit, babin, mamin, krejt i kemi. E kena bo një muj këtu kena më metë dhe pak dërë sa ta kena të shkrumë. O zdi ka e pronë tash edhe shkese ndodhë i stash me Katerina. O zdi, unë më nëjë se sjallë i më luftu për të shka. O zdi së tim kene olë shtonë, së më së të shëkon të një shajtë. Unë e nështë e njëri që të një mas shumë të që të mrena. Edhe ti di kretë senët. Unë jam kërë në para që këmë tha një ki kapel qimë për të. Tash ti që i manë senët në veti e ke hongo njërë dhe zdojnë më shprej shpejt. Unë e këtë sanë të abesoj, do të me të abesoj dhe Katerina. Edhe njërës të përre. Me këtë një mos e shë vetën, kërë më sa një përshë partner të ardhë një mos e shë vetën me ta. Kur të ardhë një përshë partner? Dje. Kur? Dje. Të ka thonë që shtu? Po. O? E për që të arsujë të i pëtër me dalë? Po. Po e në të sanë, të mërzitë. Tjeri sa ta kena të shkru, më kemi më dhe ty të bashkë. Po, vësën e parë sa kemi në këto, më ta kena të. Por zotin e matë, në ashtë atje dhe rjanë i një kohën personat që kumë dashtë, që kumë dashtë më dhe qëto tjeri në fund të më më. Ti e kërë me Katerinën, ta një martën më dhe që aty për bjen kisha, po gjelozoj së po kom qef mi u pa bashkë. Edhe kumë nëjtë me të.
Unë e veç kur kanë thonë Erjani, më kanë dalë lotet, para më dhe me pas dalë tisha, tra më kisha dalë mas të jemi një. Unë e folë e thash, në jesë. S'ki me dalë. Ola, për me e këmë vendosë. S'pëllam, se zi do në shumë zërë për në së gjithë. Më dërojëm, ka dalë, shkonë, a jetu pas a shpejt për shkënë ditët. Unë e kanë që të bindje e që sa kojë, është tash.